Libri i dytë i kronikave. Kapitulli 16. Në vitin e 36 të mbretërisë së Asa, Basha, mbreti i Izraelit, doli kundër Judës dhe ndërtoi Ramahun për të penguar që dikush të hynte apo të dilte nga Asa, mbreti i Judës. Atëherë Asa mori nga thesaret e shtëpisë së Zotit dhe të pallatit mbretëror argjend dhe ar, dhe ja dërgoi Ben-Hadadit, mbretit të Siris, që banonte në Damask, duke thënë: "Le të ketë aleancë midis teje dhe meje, ashtu si kishte midis atit tim dhe atit tënd. Ja un po të dërgoj argjend dhe ar." Prandaj prish aleancën me Bashan, mbretin e Izraelit, me qëllim që ai të tërhiqet nga unë. Dhe Ben-Hadadi e dëgjoi mbretin Asa dhe dërgoi komandantët të ushtrisë së tij kundër qyteteve të Izraelit. Këta sulmuan Ijonin, Danin, Abel Maimin dhe të gjithë qytetet depozit të Neftalit. Kur Baasha e mësoi këtë, e ndërpreu ndërtimin e Ramahut dhe pezulloi punimet e tij. Atëherë mbreti Asa mori të gjithë ata të Judës që morën gurët dhe lëndën e drurit që Baasha kishte përdorur për të ndërtuar Ramahun, dhe me to ndërtoi Geban dhe Mitspahun. Në atë kohë shikuesi Hanani shkoi tek Asa, mbreti i Judës, dhe i tha: "Meqense u mbështetet tek mbreti i Siris dhe nuk u mbështetet tek Zoti Perëndia yt, ushtria e mbretit të Siris të shpëtoi nga dora. A nuk ishin vallë etiopasit dhe libianët një ushtri e pamas me numër shumë të madh qerësh dhe kalorësish? Megjithatë, meqense ishte mbështetur tek Zoti, ai i dha në duart e tua. Në të vërtetë, Zoti me sytë e tij shikon përpara dhe prapa tërë dheun për të treguar forcën e tij ndaj atyre që kanë një zemër të ndershme ndaj tij. Në këtë ti ke vepruar si një i pamund, prandaj tani e tuti do të kesh luftra." Asa u indinjua dhe e futi në burg, sepse ishte zemruar me të për këto ngjarje. Në këtë kohë Asa u soll egërsisht dhe me disa njerëz nga populli. Por ja, bëmat e Asait, nga të para deri në fund, i gjem të shkruara në librin e mbretit të Judës dhe të Izraelit. Në vitin e 39 të mbretërimit të tij, Asa u sëmund nga këmbët dhe sëmundja e tij ishte shumë e rëndë. Por gjatë sëmundjes së tij, ai nuk kërkoi Zotin, por ju drejtua mjekëve. Kështu Asa pushoi bashkë me etrit e tij dhe vdiq në vitin e 41 të mbretërisë së tij. E varrosën në varrin që i kishin hapur vetes në qytetin e Davidit, e vendosën mbi një shtrat plot me aroma dhe melheme të ndryshme të parfumuara, të përgatitura sipas artit të parfumierit, dhe dogjën një sasi të madhe prej tyre për nder të tij. Kapitulli 17. Në vend të tij mbretëroi i biri Jozafat, që u fortifikua kundër Izraelit. Ai vendosi trupa në tërë qytetet e fortifikuara të Judës dhe garnizone në vendin e Judës dhe në qytetin e Efraimit, që ati i tij kishte pushtuar. Zoti ishte me Jozafatin, sepse ai eci në rrugët e para të Davidit, atit të tij. Ai nuk kërkoi Baalin, por kërkoi Perëndinë e atit të tij dhe eci sipas urdhërimeve të tij dhe jo sipas bëmave të Izraelit. Prandaj Zoti e përforcoi mbretërinë në duart e tij. Tër Juda i çonte dhurata Jozafatit, dhe ai pati me shumicë pasuri dhe lavdi. Zemra e tij u forcua në rrugët e Zotit dhe ai hoqi përsëri vendet e larta dhe ashirimët nga Juda. Vitin e 3 të mbretërisë së tij, ai i dërgoi krerët e tij, Ben-Hail, Obadiah, Zakaria, Nathanael dhe Mikjaht, që të jepnin mësime në qytetin e Judës. Dhe me ta dërgoi levitët Shemjah, Nethanjah, Zebadiah, Asahel, Shemiramoth, Jonathan, Adoniah, Tobiah dhe Tobandoniah, dhe bashkë me këta dhe priftrinë Elishama dhe Joram.
Kështu ata dhanë mësimin e Jud duke pasur me vete librin e ligjit të Zotit. Ata kaluan në përtër qytetet e Judës duke e mësuar popullin. Tmerri i Zotit zuri të gjitha mbretëritë e vendeve që ishin rreth e qark Judës, dhe kështu ato nuk i shpallën luftë Jozafatit. Disa nga filistenët i çuan Jozafatit dhurata dhe një haraç në argjend, dhe arabët i sollën bakti të imta, 7700 desh dhe 7700 cep. Kështu Jozafati u bë gjithnjë më i madh dhe ndërtoi në Jud fortesa dhe qytetet depozit. Kreu shumë punime në qytetet e Judës dhe në Jeruzalem mbante luftëtar, burra të fortë dhe trima. Ky është regjistrimi i tyre sipas shtëpive të tyre atërore. Nga Juda, komandantët e mishëve ishin Adnahu, Siprijës dhe bashkë me të 300.000 burra të fortë dhe trima. Pasti vinin Jehonani, Siprijës me 280.000 burra. Pasti ishte Amasiahu, bir i Zikrit, i cili ishte kushtuar vullnetarisht Zotit dhe me të 200.000 burra të fortë dhe trima. Nga Benjamini ishte Eliada, bur i fortë dhe trim, dhe me të 200.000 burra të armatosur me harqe dhe me mburoja. Pasti vinte Jehozadabi dhe me të 170.000 burra gati për të marrë pjesë në luftë. Tër këta ishin në shërbim të mbretit, përveç atyre që ai kishte vendosur në qytetet e fortifikuara të gjithë Judës. Dëgjuat leximin nga libri i dytë i Kronikave.